ka lëndët? Kam frikur, babam. Kam frikë se mos të zotë ajo binaja e zezë. Si t'ja bëjmë? Po ku e gjetë xhanëm të vinin këtë kohë të vështirë, nuk pishte puna si? Po ku ta dim ne o xhaxha që do bënte gjithë ky qamet? Ku ta dinit ju? Po me katjuti e keni? Nuk pishte punës as buteja vaja më bie? Kemi lajmëruar në lushje për koncert. Po ka që paduruar që nga ky koncert i juaj, sa që nxitoni kështu? Dhe prishte ta ditë se nuk bëhet qameti. E xhaxha. Do me thënë ti thua se s'ka përxejmë dot? Është me zararo, babam. Ja, shije vet. Un kam hallin asaj që manes madhe pa për vete. Po si t'ja bëjmë atëre, si thua ti? Si t'ja bëjmë? Po, të shkoj në një në lushtje të lajmëroj për njerëzit. Ndoshta vinë njerëz dhe nxjerrin. Shkoni dhe ju, zonje. Shkoni se këtu të pinë miskonja të gjalla. Aman, xhaxha, ki kujdes pianun, se kemi marrë me qira. Mos keni merak bija, se ruan babami. Edhe ai duhet të vinë s'kan çe duan. Ikni ju bija, ikni. Shkoni. Faleminderit, xhaxha. S'ka gjë, bi, s'ka gjë. Ta paçim borxhë, xhaxha. E që borgë më keni orë të uruar. Shikoni vetën tuaj. Merëni ju bëftën e na. E mërësoni gojë. Hani, faleminderit. Hani të keqen. Hajde një të hajni brënda. Do të merin dojnë plevit. Jo, në mësë nëzitojmë. Faleminderit shumë njërë tjetër. Si të doni. Po që miru ka sjellë në këto baltra? Kënga, më nënë, kënga. Mos u ka thirur gjithë Dalibeu në saraje? Dalibeu? Si janë nga to? Këto këndojnë për popullin e thjesht, për njerëzin e mirë. Janë zënjët të ndëruara. Qënë kanë qingia la franga? Nuk jemi qingia, nën. Si jemi qingia? Ma bën një halal se janë plak e papar. Po ne këte vetëm qingi kemi. Ma bën një halal të keqja nëna se nuk do të lëndoj njeri nëna. Ska gjë nën, nuk është fajyt. Po do vish na dëgjosh kur të këndojmë? Do të vi, shpirë, do të vi. Ti marrësh dhe të dy vajzat, të tuat janë? Të mijat janë të keqen. Po ne nuk e kemi zakon të nxjerrim vajzat e zbuluar, a kështu si juve, moj shpirt. Po mbreti sikur ka nxjerr ligje për heqjen e ferexheve të grave dhe të vajzave. Po pse juve mbreti ju a ka hequr ferexhet, moj shpirt? Mirë ja bërë nën, paqë pare. Breti nën, breti. U dhe e mbar ju bëftë nëna kurban. E ma bëni halal. Kujtë nga të më dhejnë të qytetit duhet i drejtohemi? Kam frikë se do të na digjet koncerti si më keqimi. Së më pëlqenë këto që kanë që rajnë kështu si këmbana të përzishme. E bëjnë se këtu rallë kalojnë gratë zbulurë. Kujt i drejtohemi? Në prefektit? Kryetarit bashkisë, themun. Keda, keda. Një tjetër. Hajde! Sus, hajde, sus, ikni. Duam të vemi të në prefekti ose të kryetari bashkisë. Nga Tirana jeni ju? Po, nga Tirana. Nga Tirana. Të mora vesh. Na u prish makina rrugës edhe... Makina? Po me demek shoferi këtë në zonja veti? Po. Po nuk do t'ishte më mirë të shkonim të këzoti Shazivar për para? Kush e shkyjë zoti Shazivar? Si nuk e njifni zotin Shazivar? E njojmë si nuk e njojmë zotin Shazivar. A esni mas me e tu kam rizja. Paler mua, Donika. Kaloni për para i lutem. Falemderi. Urdoni zoj. Hajde, shpërnda uni. Hajde, shpërnda uni. Në mërdi, hajde, marsh. Au.
Nuk i pyet mar, hajvan, se kush janë për se kanë ardhur? Jo, zotni, komandant. Mu duke nësojme, kishin edhe maqin, edhe shofer që u bante baullet. Po si kur t'jen vajzat e ministri. Kusht ta majtë për vishin pastaj. Par nërët pejgamerit nuk më shpenar. Deri sa kam makin, edhe kam shofer me vete. Qoqian edhe, unë them atë, qoqian t'i. Në nuk përpesh ty. Shurdo. Nuk i pyte për emrat. Sjorna, he. Jo, nuk i pyte. Go. Nga marrë. Pa, Sjorna. Pa, kum i sole mua marrë dërdimim. Po jo, vetë këndi urdurë, zote, komandant. Futish. Shpejt banda, Sjorna. Orderoni, së një që të ndërruar, orderoni. Në fani kusurët, po neve nuk ishim të lejmëruar që do të në orderonit. Shqikis, s'patë më mësi të mërë një masat të levojshme për t'ju pritër. Në fani kusurët. Si mund të prezentohë? Eleni Jankolari. Donika Prokopi. Po, që soldi këte ju? Do të japim koncert. Koncert? Po, një program artistik për qytetin tuaj. Kemi mbar leje nga ministria. Ne na thanë se do të njoftonin dhe juve. Bile kolonelit Cela Miu nga Tirana ju besoj se e njini, na ka dhën dhe një rekomendim, që të mos në pengoni. E njohë, po si e njohë. Në shkres thujet që të na lejoni të japim koncert për qytetin tuaj. Kështu pra, ju pas keni mbar leje nga që... Qeveria, të dyja do këndoni zonjat të ndërruar? Mund të largojme i zote komandant? Si të doni? Tjetën. O, afishe, keni për qytetin juve? O, keni. O, nuk do t'ishte mirë që t'a shinim ne dhe pas e t'a varim në njëherë të krapi? Po, si? Qenë ka i bukur. Do të ordoroj veselin të avarmi në një herë të kamar. Vjeni sjellshëm, zoti komandant. Ik, kemi për detyrës. Zonja të nderuar. Shumë faleminderit. Aska gjë. Kafen, zoti Shazivar. O, vesel! Lep për urdoroj! Një gjithu lartë, peqe! Na mërdi, hajtë gjithë. Po, kozi! Ere! Kaj që rish aty? Kam ca thunda. Mishil! Ja e nga shtithi. Ah, alo? Alo? More, to gjerë, shëtivari. Oh, mera vazë, zotin e më prakikt. More, to gjerë, të kam rigja. Që janë këto afishe në shesh, mërvesht. E që është ky Hartman, që na urdhërokan qytetin tonë, mërvesht, edhe ne nuk dim gjë, asë unë asë kryetari. Dëgjo, dytë, dama kanë ardhur nga Tirana. Dhe sa po mora njëftim? Dama, the? Jo, njëra është damë, e zonjë. Tjetëra është o zonjushe. Njëra më e bukur se tjetëra. E, kanë ardhur për Lera, aman! Qingije? Jo, që ne? Në të barë dhe borë! Në duke shimë prejsojt në të mirë. Edi, peti, atë. Jo, more, po ato duke në lëmë, po t'i shosh nga afer të tërbohesh.
Alo, Shazo, dëgjo. Zgjidhe këtë punën e Hartmanit edhe më njofto. Edhe për ato dy zonjat merr vesh të merr njoftimet sakta. Ore, po shtihet ky Hartman. Hyr. Alo, zoti Fotaj jam, urdhëro. Zoti Gjevo jam, e zgjidh të Hartmanin. Jo, zoti Gjevo, pas pak do marr njoftim. Shazivari nuk di të ka gjë? Nuk di, zoti kryetar. Që di? Po gjendarmaria jonë, përse i ka sytë? Pas taj afishet si kur varin vetëm urdhën tuaj? Unë pandehja se lejen e jepnit ju. Me urdhërës të veçant ka ma shumë se 2 vjetë që jepni vetëm ju. Ashtu, ha? Mirë pafshim, të fala. Ndark më lidhim të bëjmë një katërshe. Unë për njoftej dali beun, kurse ti shasivarin. Alo, një gjo, më telefono ti tani, se unë të kam marrë 2 herë në telefon. Luftën Spanjë. Ushqim i zotit Mussolini. Jam gadi barishte ngrens dhe pem ngrens. Nuk pi alkohol. Rall vetëm në banqeta zyrtare pi pak verë. Mbelqen gjeld e katonarve. Rall her nga një cigare të bënë mirë. Bëj shumë gjimnastik. Kur më dhëmë trupi nuk ha 24 orë, e atëherë bëhem mirë. Hyrë! Erdhe mërë kopuk? Si urdronë, zote kreta. Kujti që o të kafja të parit mërë pizeven. Të pash nga dritarja, më stuja. Kësa herë të kapëm e preshëndorë. Zote kretar, po... E di kush ashti po arktua, pas e di? E di, zote kretar. Hisë nuk e di! Po ta persisë që dhe një herë tjetër, do të herë të ligjojnë mund kokë. Po ju të gjithë partë e doni, zote kretar. Komandanti thot do të plas brenda. Nën prefekti thot. E tepsis. Bëni se vab, zotë kreta, bëni se vab. E diti se qeveria ka zer ligje që i dënë ljupësat të burgim? Aha. Apo se di? E di, zotë kreta. Hiç nuk e di. U dash kanë zer prep të lali. Vëtë mosot ljupish maset rasa brenda. Pëh, Allah bim belati verse njeziti. Koncert. Për nimin e të fobekve. Shumë i nëruar i gjyteti Lushnjës ka fatin e rral që të vijet të vizitoj këngëtarja e re Zëjusha, Donika Pandeli Prokopi, soprano legjera, që sa po marën shkelqyushem konservatorin e Parizit. Me akompanjamentin piano të markës famshme Gjermane vë Hartman. Nga zonja Eleni Jankollari, profesoresh në Institutin Femnor. Në program figurojnë këngë popullore shqiptare,
si edhe pjesë të zjallura prej kompozitorëve të Gyno, Liszt, Verdi dhe Arije, çmimi i biletave të trajnit. Pascal Ari, ha? Me dhe me qenë kanë si punë Arijov ka me shkollë nga Franca. Do t'u kërkojmë dhe në një amane? Po, nuk do t'ishte keq, do knaqe i miletit. Bërëm nga shpijin me zotin nën perfekt, e zotin kryetar, kam therë një shelek për zotin tuaj, ju preson dhe dhe ju zotin Shazivari. More po i tregojnë dhe të bukura, bile Shazivari merë vesht më thase. Po, diri sa thot Shazivari? Më erdhë në zyrë, të shini në kokër të syrit e suadon të kjefi që derë. Po, ku janë dashtë? Ja tje në Hotel Kongresi. Mos doni të bëni noj vizit, zotin Gjeva? Në stakë furova. Ke frikë se të merë vesht zonja, apo? Ja, më para për gjithë thonë të mileti. Duhet rujtur neri, njeri u prilin neri e të nësë një vëtash. Mërë shasivar, kompetencë të parëdhishimi, ku shekoj, ju apë ne? Ka dy vjetë, zotë i qepo. Po, qëfar kompetencë u kam betur bashkive? Po ja, të përcjedhën dhe të presin artistet, të helmatisin kjente salahanës kur tërbohën, të dënojnë karocerët kurajnë kuajt ose gomerët. Po, të urdhëroj të ladhën, të lejmëroj miletin. Ashtu, ashtu. Po në Tiranë kishin mytër pa dashur qenjën e ministrit, zotit Musa. Hatan bëri ministri pastaj. Ky është Hartmani, Shazivar. E, more, edhe unë kujtova mos ishe njëri. Alash. A, po, pardon. Lini, e shpi. Thuaj si të duash, po kështu mund të presim vetëm në Shqipëri. E jasë presim poshtë. Duhet pastrojmë pianun nga Balta dhe tamë diqka. Zonja jemi ngarkuar të raportoj se dyzenin do të bani nesër, ose në njëjën e rapeve, ose në divan hanën e bashkis. Si të keni qefin, për të hangër, do të shkoni në akshi hanën atje. A keni në një nevoj tjetër? Jo, faleminderit. Ose bëm gabim që hymë? Ecim, nuk bëm të rrimë kështu, u bë që bëm. Me lejoni, zotri? Se si ju duket, po përmbyset bota. Të tash, Kozma, që s'kan që t'jane. Qenë ka nova franga. A la franga do këndojnë. Që të shërojnë zonja? Mëlqi qenjë me pilaf. Peqe. Erdhe që mund? E, mërësitet? Jo. Piano në reguluam. Sa mirë. Po të do një koncert jepe sot bazitën shesh. Shënjët janë të mbara. Jo si në 500 me ato që një nga të boj. Ishë një dy mësëmi si në dimua dhe që e dini se do të vinit. Njëri më tha dhe emri Paharova. Edhe mua një pila fusta. Duhet të marim masat vijë gjithë qytetit. Me ata afishës së shku. Unë them të lajmërojmë në për shtëpira. Andajemi tani. Dhe gjithë se cili të lajmëroj fisin dhe të njërit e vetë. Mirë do të shtë. A i takove të nesë? Jo, tani do të shkë. Ju bëjtë fala edhe nga ne. Nuk i njojmë kështu, po baban e saj kam patur mikë. Sikur të kemi ka njerëz edhe në koncert. Do të ketë edhe më shumë bile. Po të mos dështojmë, unë ka gëzimi do t'ip edhe majminare së këndoj.
Edhe mua po të më ngjitin pianon atje lart. E ngjitun, për besë ngjit. Ejmi në lajë, edhe majmunarës dash kanë të këndojnë, po këtë se këshëm të gjuar kur. E pse jo, maj këmbanare së shëngjergjit? Pse së shëngjergjit në gojti, more? Po ju që keni me minaren tonë, ore? Ba u Gjaferaga si ti prejnë mushtajit ka urkat e Tiranës. Kujt ja u presin mua? Ha, jam burë me namuzun. Ikim sa mos plasë ndonjë sherë. Vërtetë do të këndoni maj minares juve? Që maj minares, more? Jeni me të ju apo jo? Jo, usta, e keni gabim. Po pse me minaren e gjithë të bëni shaka? Këto kanë ardhur këtu duke hequr 1000 të sesa për të kënaqur juve. Kurse ju i merrni në përkëmb. Dhe kë? Motra tona. Po ti, more, kush je? Burri tyre? Shoferi jam. Jeni goxha pura. Dhe merreni me dy zonjë të ndaruara. Na falni, po nuk kemi faj. S'ka ndodhur ndonjëherë ty na kshiane vajza zbuluara. Nuk e mbron derin Fereqe, ormik. Nuk janë qingije, për qytetare të ndershme, që vinë t'ju kënaqin me këngë të bukura, t'ju bëjnë të haroni fukarallukun që po na mbyt, e malarin që po na pitë gjallë. Ikni. Ka të drejtë, Orjahu. Donika. Nisti. Nisti, puti këtu. Që kur se kam parë. Që shky nesti me qëpë. Sa më kishë marmali. Ka që vite pa u parë. As që ma priste mëndja se mund shikonja këtu. Tu një tjetë, Ani. Tu një tjetë. Eleni janë këllari. Nesti bënjë. Gëzojë. Jam në punë si mandat postës të në telegraf. Folizova telegramin tuaj dhe erdhe për shumë. Pianon e futëm në jatin e postë komandës. Shumë mirë. Ne ju pristin pas nesër si pas telegramit. Po ky, për të në ruajtur ne e kanë vënë? Është ruajt si rendi dhe i ligjit. Po, e jetë shkojmë lartë më mirë. Qe qirësh? Qe? Ajde, kinina, kinina të mira, flit teksi mirë për zhdukin e mushkonjave, urdroni mishteri... Atë fondit herë pa të them, zhduku me gjitha aspirina dhe kinina. Oj, dashke zhduke shmalarje në zotrote. Nimi jërtë kam thënë të mos më qirësh për asyrave. Si urdron, si urdron, zoti Veseli, si urdron. Na, merë, merë. Mishterit mund t'i ftosh edhe pa thirur. Si urdron. Vini rrezme në princesës Sanie, patron e së këtë gjithë kohës, flit teksi mirë. Para 6 vjetëve dhash koncert në Korçë, për të adhën në ndim strejës vërfënore. Piano si binte profesor Herberti. Nesi këndonte si tenor, i binte dhe mandolinës. Të kujtojt? Mua pasaj më doli bursa për në Francë. Ma prejnë bursën për ndonjë vit. Po nese, ty nuk të doli bursa? Jo. Që shkru bërë antar i shoqëris punë dhe ju e kuptoni. Po për të kënduar nuk këndon? I bie mandolinës nga njerë. Bashkë me Gjami Halin, është një mësus i shkollës bujësore. Kemi ngritur dhe njësi orkestr të vogël. Bile kemi dhe një koncert me rasin e përvjetorit të flamurit. Shkru e dhe ndonjë artikula, ndonjë vjersh. Për që flasë edhe unë. Vjershet e mija nuk janë ndonjë. Modest, me gjitha të najsil. Po kjo që mali, pse u vënua ka shumë? Kush është kjo? Shoferi që në shoqëron vazhdimisht, është djalë shumë i mirë. A i në kshane u zu për shkakun tonë. Po shkoj të shoj njërës. Do të vjetë unë? Jo, së është nevoja, Antonika. Rri, unë do këthejem shumë shpejt. Panesti, në thojnë do ingje. Më të kujtuar ndo njerë? Që është vërteta shumë erë. Me zi u prisi. Jo vetëm unë, po edhe disa mësonjës këtu. Të kam diku në për gazeta. Pas këtë në gjitha të koncerte. Bëtë shumë mirë që erdhët edhe këtu. Donika, atë kujtojtë koncerti parë që dhamë në salonin Leku i Nxënësit? Po. Po këngë? Po si? Oh,
Ç'bën kështu jeni vete? E, u meri me të hundës. Më tepër për afjermin një dy afet një konjë. Pse? Është popull dembel shqiptari thoshin, prandaj ka fukarallëk. Oh. E sho nga duart tuaj zotrinju thash. I kini më të buta se të zonjave. Hama jo. E ja, kjo i nxeu më tepër gjakrat. Kam kohë, hoqë, kohët hyre, kemi të lashe tjera sot. Unë që s'pet, po ta kete mi. Nuk kam kohë, njëherë tjetër bisedojmë shtruar. Ape mëre pak dritaren se plasëm. Pa të gjohë mëre, hoqë, a, artistet zvun të këndojnë. E ke marrë vesh, dhe trote, se në qytetin tonë kanë ardhur dy artiste me fama, po se ke marrë vesh. Bilbila, mëre, bilbila. Për këtë kam ardhur. Të lutem shumë t'je, shikon që jam i zanë. Nuk e ki, unë s'kam ardhur këtu për qef. As për të ndëgjuar zërin e atyre teatrinave të përdala, po për punë të një peshe kombëtare. Si thua zotrote, të rinjë të pesa të këndojnë ato Maj Minares, pasaj të vite këtyre të qajmë? Oh, edhe si kur ti thoshe zotrote, nuk vinë ato Maj Minares, e ju merren mend aq lart. Bën një shaka mervesht edhe aq. Shaka thua fotaki fendi? Më vjen keq se je kaur. Po të ishin ato zuska muslimane, e të mi thoshin këto fjalë në mes të veçelisit për kishën tuaj, si do të flisje zotrote? Të thash hoxh se jam i zënë. Fundja unë nuk jam vënë këtu që të merrem me këto budallallojë. Dio mio, tërë jeta në këtë provincë me si ignorantë është do më shkoj. Zotin e prefekt, për këto turpe që po njasin e qytetin ton, kam për t'i bërkart edhe revisës sënderuar zanin altë. Pas taj të lafosemi ndryshe bashkë. More vesh, mora thuaj, unë visi njeri ku se zotrote. Po dale more hoqë e fendi, po unë nuk thash. Po fundja ato kanalu me firme vull nga Tirana. Faqja ti idiot. Amorti, që mi hap veshët ashtu. Do mërë është apo jo? Gati, zotin, në prefekt. Ajde, ajde. Oh, më vdiqe me këtë livando. Kjo sikur me ndelë është urinë, jo... E kam nga Roma vetëm për zotrin tuaj. Nga Parisi, more, të kishe të paktën një shishkë sot. E diti që në Paris njerëzit njën të të shkallë të të shpozite janë nga era e parfumit që përdorin mërështë. Ju jeni njeri me shkollë, zotit fataqë. Keni parë botë me sy, kurse ne qyqarën pas Tiranës e kemi parë. Kozi. Lepe. Leri furqët. Shurëtër. Letë thonë si të duan njerëzia, po unë kam qenë në skala edhe kam parë opera me sy. E diti se kujt i thon opera? Jo, zot, nise kam dëgjuar kur atë fjallë. Mos e jetë qaj vlatrit në shpi. Edhe s'ke si ta dëgjuar. E shëndet, zot, i fëtaq. Mund t'largojmë të një, zot, i fëtaq? A. Kozi. Jepi. Të mos dëgjoj se ato mua betet që bëm këtu me efendin u a thua të tjerëve se të marrë të plasë brënda për nxjerrjet sekretit shtetëror, mërvesht. E, po fjallë është ajo. U vdje se stregojere. Hajtë. Vesel! O Vesel! Urdro! Gjitë u lartë! Peqe! Urdo, zërin, perfekt! Debil. Të kam thënë 100 herë. Jo perfekt, po prefekt. Si urdan, perfekt. O, sot, ves tyre ignorantve do më shkoj gjithë jeta mua, gjanë. Si urdan. Se do që përpiqemi të fusim kulturë oksidentale, po ku marrin vesh këta? Dijo këtu. Urdo. Na këtë edhe shko shpejt të parashjevijë, të më zgjedhë një tuf lule për merak. Peqë. Më kthe kusur. Më bështyva këtu. U tha edhe nuk erdhe, të shkarkova. Qurda. Të gjo këtu. Uda. Mos i thua njeri ju për lule, as shazivarit. Sili këtu barat. Qurda.
Vetëm në Paris blihen lule me para. Këtu lulet i han gomerët. Shkurta. Quel riso tuo strano di quella domenica. Guarda. E mira të sjellë të Nuribej. E keqja më sjellë të dërti i qmetit, zoti Fataq. Që janë në këto shakarat hidhura, zoti Nuri? Djali zgjuari. Edhe do të bësh përpjet me ndihmën tonë. Ta pasha borë, Gjerbej. Nga në njëherë bje fjallë asot, nuk nuhat asa Zagari Dalibor. Oh. E diti kush në ka urdhruar në qytetin tonë dhe kjetë? Dy artiste, mërvesht, njëra zonje dhe tjetra zonjushe. Je ca pushti, more Fotaq. Po duket që pusht lëku nuk i prishka punë mërëtërisë. Oh. Nën prefektit nuk i flitet me këtë mënyrë, dhe ku? Në zyrë të ti. E diti që i kanë thënë Dali Beu të mirë se da më dhe këtuna, apo jo? E kam dëgjuar. Jo, po dëgjuar e prapë. Që ja ha tëmën me gjitha nëmet. E di këtë ti? Kurse ti e njëri ujën, i qëmetit, je biri im. Dhe unë të kam mërëtër gjithmonë. Nga ca go mërë legjët kam shpëtuar unë ti. Sa në Tirana me Berati nuk kam marrë me zhjerë. Ta di për nërë, Orbej. Ko edhe spotit pa bes që desh të bënda i trazira shkoj. Pa nuk duhet arruar kur. Desh të ndande tokaj. Ja prishim e një njerëzis. Po ne nuk do lëm as një zok të ndaj njerëzin nga rruga e drejtë e qmetit. Je kaj me kam, ore. Je kaj me kam, jam e të zogu të parë, ore. Duhet të mbajtur kam zhikur ngrehur, ore. Si jeni, misi, faleminderit. Doni gjë. Si jeni mirë? Faleminderit. Faleminderit. Hajde fëmijë. Hajde ne fëmijë vendosuni shtëpi. Mos bëni shumë. Ah, shto. Në rregull. Në rregull. Shpejt, shpejt. Re. E kemi përgatitur për nderin tuaj. Nuk dini se si. Ndosha jam pak si dobet, por... Gjamiali është njohë në kongres me bëban të uaj. Gjithmon e kujtëm. Gjamiali ne kemi dhe muzikant dhe birë shtëm. Këngën e kongresit aji e ka bërë. Nuk po të kuptoj, Nuribej, përse i gjithë këmë lefta pas ka prishu ka shumë gjakun? Nuk më kuptove, kështu, shumë keqe nuk më marke vesh. Po jaku po të them. Njëra nga ato artistkat është e bije paneli për kopit. Pandu i kongresit të lushjes. Ashtu? Marvesh. Dhe bje ti në paska ardhë në lushjet nga të rojë dynjan, Theatrina. Po mirë mërë, Nuribej, me sa kam dëgjuar, pandon Shqipëria e mban në gojë, edhe lushja i ruan kujtimet mira, pastaj dhe qeveria nuk kanë zjerë në një urdhëres që... Dhe bje të lipset që këtej. Mërë, kolaj ajo pun, kolaj, po unë duat të di shkakun. Shkakun? Po ja ku po të themë, mërë, Fotaqë. Jati saj në vakt kongresit nuk ka lejuar që unë të marrë pjesë në të. Dhe ka thënë oa jo unë. Puna shkoj deri aty sa ju ka nosë se do t'ikti me gjithë korqartë nga kongresi. Me që unë isha miku i ngushtjes sa toptanit. Dhe si pas tyre kisha vënë njerës për të vrarë ismejnë tje malin ku të kalonë dhe në përmysë e tje për në Florë. Ja, ky është të pandue. Kështu në që nga puna, ha? Po mirë more Nuribej. Shpuni prishka lushnjës edhe ty një këngëtare. Makar edhe bia e pandës qoftë.
Kongresi është larg tani, s'ngjallet më. Mbretëria po lulzone, ne na e marshin të keqen pandot me shok pa le teatrinat e tyre. Jemi qeveri e fort tani, vetësh ti e di më mirë se unë këtë. Tre veta erdhën e më than. E bie pandos në lushje. Ti kujton se njerëzia është qorre. Më thërë që në muha po që se lushnja tani nuk zien. E nuk thonë se ajo ka ardhur apo stafat për të kënduar këngën e kongresit mu para hundës time. Njësoj si kur të më këndon të pandua vetë, e ca më keqa koma. Por tani, ne jemi në mbretërin tonë. Ata që nuk na duan e disi thonë, Zoti Noli iku në arrati, Baramësuri mbaroj në shpel, Zogolli u bë zog i parë dhe i ngjalli jesatin. Por kongresi nuk pas ka vdekur o Nuri Bej. Dhe ne do të këndojmë këngën e kongresit ku do që t'jesh, qofte dhe në varë. E po Jaku po të them po që se ti nuk e kupton do të. Artist ka të kanardë këtu që me mua të qesh tërë mizikeja, Berati dhe Flora. Për unë nuk jam njëri to si to. Po u qesha unë, je i qeshur edhe ti. E me për të rja sa për kejtja goma. Që ke këto lullë o vesel? I do i mali. Mos ka vdekur njëri? Jo, jo. Mos ka për virtorin e tatit zoti Fotaki? Jo, jo, i do për ata që do këndojnë, për ato i do. E... Alo, to gërë Shazivarin duhe. Shazo, ti e? Pa ma përsërit edhe njerë, kush i ka lejuar ato dy zonja të vinë të këndojnë këtu në lushnjë? Pa, u afash njerë, sot i fataqë? Përsërit e shkoqëvër. Dhe si urdhënon? Kishin marrë lejë nga qeveria. Si edhe njerë rekomendim nga kolonel Selaminiu. Pastaj edhe afishe kishin, ne lezuan poshë në sheshë. More, kur do vini mend ju, sa herë të kam thënë që në zyrë duhet trokitur. Si urdhon, po nga që nuk duhet të më prisnia, zotni në prefekt. Dil jashtë. Jo, unë deshat ju thoshnja se sa në punë s'tu pa përgjoni bashkë. Dil jashtë. Po, lulet, ku ti le ti... Dil jashtë, merresh, dil jashtë. Po, ku ti le lulet? O, zot, po nuk u çmend edhe një javë në këtë provincë, shpëtova për të rjetë. A, ti le këto pasportet? Po, dil, more, jashtë, dil jashtë! Jo këtu, mor njëri ujën. Mua nuk më duhet nëse ato kanë leje nga Tirana apo jo. Unë di të them vetëm këtë, që ajo nuk duhet të këndoj këtu. Kaq, se po këndoj ajo këtu, ta dish, do të bëhet një trazir që... Gjo, mërë fataq, se shmbushur moti nga kryu ngriti e fjerit. Edhe i që zinde vendin tënë para një viti, sot dergjet në burg, u përzije me kryu ngrisit. Të lutem, e dish do të më thosh që ti si e si e, se të solum këtu për dorë të fort. Por ky mi letë merë zjarë dhe me një këngë, si që merë baruti zotin në prefekt. Po mirë, Nuri Bej, unë s'kam për dëvajtur në koncert. Do t'a binde dhe Gjevo e Fendin, në më dëgjovë se ti e di që s'para më doj. To gjo Shazivari do më dëgjoj, po ashtu edhe drejtori i shkollës. E kur të mos japim rëndësi ne autoritetet e... Teatrinat nuk duhet të këndoj në lushnje. Kaj ti të them, për ndryshe, thumë më mirë që më ke asëm. Zdi fjallë tjetër unë, kështu! Idiot, ti jashtë! Ha, oh, more, pse përgjon? Po ti? Ha, more, ha? Pa, Vesel, që të ndodhi? A, lere, lere. Si, nuk të përgjon lullet apo si? Pa, unë ish gullat gjitha borin ati. Pa, këto kanë të të mlajt. O, Vesel, hmm. Ku do t'i qash lullet? Kjo që është nëj gëmarje, nëj lopë, nëj... Mi e pua.
Nga mërë, ku shkoni ju? Donim të flisim me zotin nën prefekt. Për tokë. Pra, për tokë një? Nuri e fendiu e Dalibeu për në përzën nga kasole dhe nga toka. Par dit me ju ka vazhën lalë. Po të shef keni të fut një hund pun të qeveris. Shikoni orbun e ndujse, vallahi do të gjeni belon. Po në për tokë në erdhëm. Qeveria ka shpallu në gazetë se o të në japë tokë. Ta dim se ku do shkojmë ne që po shpërngulemi. Ore ju, a dini se qeveria ka halet e lashe tjera? Apo se dini? E dim, po si. E po kur e dini, gjvini këtu atëherë. Shkoni orë në për shpia, se ka më kësë ju. Hajt, shkoni dhe gjoni ato hengjit që ka nërët për të ngletisur miletin e lutjes. Hajtë qeveri. Kalim ti? Këtë i dëni ka. Ja, ja shtëpia ku bë kongresi. Ja kjo avaz është për dit. Janë ca fletushka që gënjim fshatarë të gjoja qeveria do bëj reformë. Reformë në agrare. Dhe ata vinë me shpresë. Pse nuk shkruan do një artikull për gjitha këto kishe? Dhe dërgojnë revistën bota ere. Nuk zgjidhe me artikull në gazeta këto halë, Donika. Sigurisht, por opinioni publik. Et! Sa më rëdi! Et! Na më rëdi këto! Qërre kalin? Se dua. Qërë dashke? Po a din ti se qeveria ka gjerë reforma radikale për karosjet që i dalon rahje në kapshe? Jo, se di dhe asë që dua. Kali është imi e bëjsh dua me të. Jorë bën qëfar dufti me kalin? Po s'ke fajti jo, se qeveri i matë but nuk ka par bota. Se t'ki kështë ligjë, do t'i dar një trut në kubura për të këthe një lafin. E të pësës! Lere karosjet këtu e pas me jetë! Hajde! Që pati më të të shkretin? Po di penar. S'po kuptoj ma zje. Qyn këtu ligjet? Po, qeveria kanë gjerë urdhëresa e ligje, të cilat do na sjellin civilizimi sipas Oksidentit. Sipas neneve të kodit penal ndalohet lypsia, vakapondazhi, domethënë ata që kanë punë stre. Po ashtu edhe rrahja e kafsh. Seriozisht e ke zotin e hapur? Zotëri, si do vej halujen? Për sëri për tokën? Po. A keni ndëgjuar ndonjëherë që të merret tokë duke e lypur? Mir po thon se qeveria. Reforma zotëri, kështu tha dikush. E ka dhe gazeta. Pas ke parë të tepërta për të prishur. Mos presoni kot prej tyre. E din ti ku i thon kot penal apo nuk e di? Ha. Si more nuk e di. Ja ky është. E shikon. Si urdhëron zoti kryetar? Ky është sikurani marrë qafir. Te ta puthi se kjo regullën miletin, mure vesh! Si urdhënë, zëti kryetar. E ka bërë në altë malnia vetë, mreti zog reformator, që po të sfinitit për të miren të ujë, t'ju se andin, t'ju bëjnë si turqit e sot që më mërë qafir. Ku kini pa mërë ju mreti si t'u dhimë se në kafshet? Hak nuk e kini, po ju pe plakni, pe lëllni, si jini kriminel. Thuj qafin! Thuj qafin! Pesel! Le! Afro! Na, ven atje. Ta shohin bota se si zbatojmë një reformat radikale. O, bilet, zanacinjes nav zotrinj, dhe gjoni të lalin tuaj Trifon që sot do t'ju gëzoj, se kasa ban tone kanë sajdisur dy zonja, njëra do t'këndoj, tjetra do t'loz me ofe aman aman. Një saze, marshallah, sa një hambar, këngë të doni, sa të doni, mu të krepet e qarqisë, tre lekë kushtë detë, këngë nga të gjitha lojet, asjerit mos mulloj të sheshi. Vesel, lepe. I thuaj të avallit për sërit njënit 503, 504 dhe 506. Teqë. Na, me që kemi edhe artistës këtu, thuaj të thonë edhe njënin 591, për heqin e ferezjeve edhe të festeve. Ferezjeve edhe të festeve? Edhe të festeve. Po qarqafat? Edhe qarqafat. Shite të resme në altë madhë njësë me të zonë, por noni. Loni. Kush ka vdekur o dërzi? Askush, pse? Po, që ke këto lule? Lule? Hitë po këtë ashtu, për qëtë. A, këtë ashtu, mirë. Shitët patronesha artër princesha ruije, por noni mishteri.
Allah, Allah, s'kemi pa burë dhe nësot dali pazar me gjitha lule. Allah, Allah. A që me qanë kokën tjere? Dhe gjova se në Ribeu do t'i zboj ato. Pse? Sepse ja qupa e hollësht e Pandos. Ja. Nuk besoj. Duan t'a turprojnë qupën e Pandos. T'a turprojnë, thua? Turprojnë kongresin, jo qupën. Ja. Lini, kam një parandin sot në shkrim barë. Nuk e di pse, po më duket sikur gjithë qyteti është me ne. Po, s'ka se si të mos jetë me ne, më shpirt. Mos e bëni merak. Fare mos e bëni merak. O, bilet! Gjoni edhe njëherë nërin 503, 504, 506, kodit peral! Në lonë lëpsarin, vagabondajin, edhe me demelukun, si edhe rajën e kashve të gjora pavrojtje! Talojnë të qarkullojnë arabate vjetra se fshie në për të! Ja është këmësha që më vjetë tup të apërmën temrin! Karocierët të mbajnë uniform të përqyër nga bashkia! Talojnë si pas derit 591 mbajtje e ferëgjeve dhe festeve të nëpunësve! Po, bilet! Asjeri mos betet pa ardhur shesh! A nëme të ndëruara do të knaqin Miletin me këngë të tyre. E qava apo jo më janë me? Të lumë. Mileti madh do të vi. E ndjej me hundur. Veç atë këngën, zare të rënda file, që ma bëre me hile, e më qafshje pas e këndoj për mua. Më kanë thënë gjitha të njërës, do të këndojnë apo jo, Trifon? Do të këndojnë ju, them unë. Ja. Që keni ju? Do t'i lajmëroj unë një për një, gjersat mikëzëri. O, Milet, veç atë këngën. Do t'a këndojmë pa tjetër. Po t'më sarosh edhe në në tamë, a? Ti do t'vish papaguar. Hëmë rofshi. Ti marrë edhe kalemajnë? Meri, me gjithë qëtë. Rofshi, rofshi. Hajde. Lini, shiko që lëllit më bukura. Ua! A mund t'a falësh një lullë, zëtëni? Po si? Jepja gjitha, Oloni. Jo, vitëm një. Jepja dërbarë. Meri. Mos ju duen, kush e ti për këj i kini? Jo, jo, këtu nuk i duen një ju të lullet. Unë për ju i mlodha. Falimderit, shumë falimderit. Allah, Allah. Si po të duket vesel, ha? Që pas ka bërë frëngu, zëti komandant. Po vërtet, tjetë qemane gjithë kjo bina? Jo, qemane vesel. O, oksidenti i thot piano. Edhe ne kështu duhet i themi. Piano. Shurdon. Asha. Piano. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Anna Muhammadan Rasul. O, urdoni, zoti Gjevo, urdoni, ju lutem. Kjetë një telegram nga Tirana për mua, Myrto. Jo, zoti Gjevo, po të kishë me njëherë do t'ja u dërgonin në bashkisë gjithmonë.
Po për zotin fotaq. Si urdhon ja quam? Nga kish? Nga ministri e punëve të përbërime si zakonisht. Foli gjemë të anin zotin fotaq. Përse zotin gjemë? Për ato artiskat. Jo. Oh, pa më duke si kur ponën, po unë nuk digjova gjo. Së do të më tërgosh o mjërë të me? Ti qenë ke njeru njën prefektit, qas thua? Po për besë nuk e digjova bisetën. Mjërë të, unë të dija besnik. Po, zërni. Nejse, kaq më duaj, kaq desha, natën e mirë. Së ti gjevo, kam edhe një telegraf nga Tirana për ato artiskat. Një minutë. Telegramet e botës më tërgosh o mjërë të me? Pse që më bere mua, hafije? Êshtë për ato që do të këmnojnë, urdo. Eleni Jankollari, lajmëro shnetin, jemi mirë, vajza mirë, gjuvi. Këta që janë pa vlerë më tërgonë mua mjërë të, eh? Nejse, natër e mirë. Sotë qivo, kam edhe një letër për gazetë që bënaj në punë si im nesti. Êshtë aji që ka bënë atë shkrimi në gazetë për punë në pondevet, që bashkia i argjoj për burgun, urdo. Bukur, i pas ka shku për si revistës zbotare, e? Mëzeqeja, hambar i mushkonjave, e? Shiko, qen ka gogjakin punë si ju të mjërto. E dinim, por jo ka që zotën. Urdo? Hajt, natën e mirë. Natën e mirë. Zonja Eleni? Donika? Urdhro? Jam unesti. Po flini? Jo. Mirëmëngjes. Si u kthe? Çka? Kishe shumë shkonja, po thasë se kemi fjetur fare. Po ti ç'ke kshu? Dikush ka grisur afishën. Ashtu? Kam frikë se ota kanë bërë me qëllim. Për këtë jam merakosur? Prit pak. Mirëmëngjes. Nesti, të lutem gjithë të tjetërën. Heqe marë si fjetë. Keq, më grinë më shkonjët. Edhe neve. Nesti, dëgjuam si kur koncertin duen të ndalojnë. Ata le të ndalojnë, po të duen. Si kur e dinja. Ne duhet lemërojnë popullit. A do të vinë? Ja ku janë. Ata po presin se dvi ora. Si do qoftë prap duhen lemëruar. Dëgjo, zoti Gjevo, as zot Trote mos u merë me programin, as ti, zoti Doger. Programi është në kompetencën time. Morën po kynë më punë si postës, si shumë i dashu po të regohet me artistet. Nesti! Ha, Nesti. Mirë, qëtoj gjë në regullë. Atëherë në përmerë me nëzënsë. Mua këtu më ty. Miru papshin. Gori! Êshtë si punë kalemgjut. Ka shkuar dhe herë tjetër për fondet që bashkia hargjej për burgun, pasa sajtë në mosër kërënitjet fjerit. Këto punë vërtet janë kompetencën të ndës dhe të fotaqë. Për asë ne nuk hamë barë. Mëzëqeja hamë bari më shkonjave. Shiko. Fletë edhe për fukara lëkune. Për nori beun e dali beun që dëboka në fshatarët nga tokat. Po, këtu në fund,
Lagapi është tjetër, ku e kupton se e ka shkruetur në punë si i postës? Mirë Zarf ka emrin e ti, kurse në gazet, ma një lagap të shpifur. Janë punë të thella këta. Këta njërës duen të bëjnë vendin bëlshevizem, por të si jemi asë në Rusi, asë në Spaj. Mos bërtit, zoti Gjeva. Kam torin kështu. Pa plasim prandat, e të shprejsim. Ja, është akoma shpejt. Ti ikin njerë artistet, pastaj do shojmë se me këka lidhje këtu në Lushnja. Po, kjo qështje të ashti është në kompetencën time. Atëheret dakord që artistet të mos këndojnë nësot. Urdhëri uaj, zotin e më prefekt. Mirë atëherë kështu e lem, i dërgojmë tek Dalibeu të këndojnë. Sonde në pretë dhe ne. E bejmë një katërshë. Mrekulli. Atëhere ti, zoti Gjevo, nxire prap të lallin që të anulloj lajmin e parë mervesht. Donika, ia shpejt këtu. Shiko se që po bëhet. Koncerti nuk fillon pa ju. Mos u nxitoni fëmi, mos u nxitoni. Ku më çon karrikën morë dhe pësës. Zotri, ç'po ndodh kështu? Përgatitemi për koncert. Theni bangat në klasë e mos u merrni me tilla budolliqe. Nuk e bie të flisni kështu. Po ju zoti drejtor nuk do të vinin koncert? Si tua Gjamian, do në shkojnë barë? Se zbër. Shiko që popullë ishë mjëdhë. Kujdes, Mil, kujdes. O, Milet! Lani veshte lal trifonin edhe njerë! Zonjat kanë urdhruar të këndojnë në Lushnjë, nuk kanë për të kënduar sotë. Asjeri të mos bezdiset e të mlidhet në shesh. Anëmet janë pak paqej, që perëndia u dhe dymër. Trifoni prap do të dale, do të japa verin e mirë, se kur do të kënojnë për Miletin. Iq, mos u bëni merak. Ua, po kjo kështu, s'ka mundësi. Do t'jit nga truar të lali. Duan të bëjnë një shaka. Mos thuj s'ka mundësi. Së më duke ta që. Si t'ja bëjmë. Dalim. Urdroni, zotri. Deshët që? Jo, unë... Po flisni, qëfar kërkoni? Zonja, më falni. Po? Jam i shtrënguar të them se koncerti me urdhë nga lartë nuk do t'a jepni dot sot. Pse? Kjo nuk më takon mua, pa më urdhruan. Nuk di pse më urdhruan mua. Unë jam një në punë si thjeshtë i financës. Mund të vinde kushdo këtu, por jo unë. Po përse, Gjanëm? Po se ju që nga indëllodhër se duhet parë më parë programin nga zoti nën prefekt. Pasaj ata mendojnë se koncerti mundje me të parë në qiflikun e Dalibeut, ku do të shtrojnë edhe një darkë. Ky është kulmi, pritonika. Kush urdhroi për këtë? Togesh Azivari. Ordëronis, zonja të nderuara. Përse u munduat deri këtu? Sa po dëgjuam të lajmin që lajmë? Po, e dëgjova dhunë. Po thash mos ishit pa mundura se helbete bët gjitha të rrugë. Ne nuk jemi të pa mundura. Nuk e kemi thënë ne të lallit, kështu që dikush nga ju. Që ditem? Por në orë të pejgamberit që ditem? Pastaj, unë jam komandant këtu. Dhe detyra ime është të mbajër regullin e qytet. Dhe të ruaj njerëzina të mos dal nga udha drejtë hyqimetit. Më falni, por të lallit nuk është në kompetencën time. A i varet nga kryetari bashkisë, zoti Gjevo. Për baba të mërë, unë nuk kam gishin të punë. Unë jam qëfi i malë për kënë 30 vjetra. Kam blerë disë se fonografi,
dhe një gjë nga njëherë me zonjën time. Bukur kënone e bekura, qire me, edhe e të nërvashi. Zonjë simi pëlqen shumë kënga Mamudijës, sidomos ajo një lule doli nga gjeneti. Kurse unë vdes për këngën një djallë dhe një qubë gjithnisin dë njën. Si kur të neknoj të këngë, valla i dënava një qefin shumë. Zoti kryetar, ne nuk këndojmë nga ato këngë. Ne kërkojmë të dim kush dhe pse kanë urdhruar që të mos japim. Zot mosht zonja, noshta nën prefekti. Noshta them se nuk e di sa klam. Zonja, shof si pas ke fjetur këtë sonde. Mos nga moshkonjat? Por mëzëqia nuk është hambari moshkonjeve. Ka ca, po qeveria po shetë kenina, si për moshkonjat anafele që të rëzojnë shtrat, si për atë rëzojnë kuleks. Mirë, por mileti nuk do t'i blej. Qaj pastaj ka qeveria? Zoti kryetar, ne këtu kemi ardhur për koncertin, dhe jo për... Shkoni të nën prefekti, ju thashm duket. Ta? Mili? Oh. Unë po matesha të dërgoja njeri që të ma bënit këtë nderë, kurse ju urdhruat vetë. Kam një gëzim të parë rëfyër, zonjat nderuara. Po, urdhroni ju, lutem ulluni. Faleminderit. Zonjusha, sigurisht është këngëtorja nga Parisi e bie e patriotit të madh, mërvesht. Kurse ju, zonja nga Vienna që lot në pianon... Hartmann. Hartmann, mërveshtë, Paris, Vienë, lumë si ju, me sytë e botës madhe. Jetojmë në provincë dhe ndofta shumë gjëra, nuk janë ashtu si do të dëshëronit ju, por ka edhe më keqë, mërveshtë. U lodhët sa rrugës. Po, Baltra. E drejtë. Kishte mëse 10 ditë që s'po na pushon dhe shiu, moj zonjat nderuar, apo ja shqyrë që na erdhët ju me këmpë të mbarë. Mëse që e sapi, mërështë, provincë. Te lalli dha një kundrëlajmë, zotin në prefekt. Ne presim e padurim një kundrëlajmë tjetër. Provincë, zonjushe. Qpret nga njerës të pashkodhë. Kam dhe në urdhër që ti të reqin vëretjen. Më vjen ke që ta pushoj në vënd se ka një tuf me kalemaj. Vu kom për ne me madam, se kusht kupton, edhe i falë gabimet, mërvesht. Po, qëfarë do kini mirësin të në këndoni, zonjë zëta artit? Urdroni i programi, zotin e në prefekt. E kishit kërkuar? Po, një formalitet, kuriozitet, mërvesht. Po, ti? Pashim miku ju. Aha, miku juaj. Nes ti bënjë. Gëzohem shumë, po përse nuk ullesh, zotri? Një, skaqë. Puccini? Verdi, Gounod, Liszt, tërë Italia. Me një fjalë, aleatja jo në madhe ka një muzikë që... Ne duhet i drejtojmë sytë nga Oksidenti, zonjat nderuara. Se jemi Evropë, jetojmë në shekullin e elektrikut, mërveshtë. Po si mund të ecësh përpara kur je i vogël? Duke u mbështetur tek Oksidenti, tek kultura e tij e madhe, mërveshtë. Po, me qëra fjala... Nuk e pas keni në program këngën me famë botërore Triste Domenika? Kam dëgjuar se për këtë këngë kanë vrarë vetën 10 djeme vajza. E vërtet është. Edhe me gjithmandë që të prek shumë. Pio e fa fredo, pio solo mi sento così nello silenzio di questa domenica. E tjera, e tjera, e tjera. Edhe kënga përfundon, mërveshtë, të dielën e fundit, ti do vish tekun e dashur, po do gjesh vetëm qivurin edhe varrin tim të hapur. Ja, kjo është këngë. Sikur të na e këndonit këtë këngë. Po kemi frikë mos vras vetën do një dhe pastaj... Oj, se këtu njerëzve u mungon kultura. Vetëm një njeri me kulturë të madhe dhe sensible mund të emocionohet aq shumë sa të vras vetën për një këngë. Po, por ne nuk e dim. Po mirë, gjanë, mirë, si të dëshëroni. Thash, nuk do t'ishte keqë si kur këtë këngë ta dëgjonin edhe pasarësit e taulandve këtu në mizeqe. Zotin e në prefekt. Mirë do t'ishte që të lallet të dalë përsëri dhe t'jap lajmë në vërtet se populli po pret. Ju lutem mos u bëni merak. Të një tjetëni. Të një tjetëni.
Zotin Nesti, kështu pra ti po i ndimon nga ca zonjën? Me sa mundemi, zotin. Mirë bën, zotin Nesti, mirë bën, se janë jabangjesha. Po, shko, se të presin zonjët. Ha, Nesti, në regu? Të shojnë. Që ke kështu? Se që kanë këta sot me mua. Të duhet lejmurak. Gjënë dalë sot i fatak. Se që kanë gjarë, është azo? Gjënë dejsur gjakrat. Si unë disë kanë gjakrat për muzikore, aman. Alo? Zoti Gjero jam. Po, dakord. Si t'ja bën me artistet? Koncerti të bëhet i dashur Gjero. Ashtu? Unë i këti mendimi kam qënë dhe nuk i ndroj pikpamjet e mija oksidentale, mërësht. E që e, zoti Fataq? Jo, ndryshe do thonë se unë jam kundër demokracisë. Sa për Nuri Beun, ai nuk ka gisht në këtë çështje, mërësht. Unë nga ana ime nuk jam shkaktar për asgjë. Selam, Fataq efendi. Tu një tjetër. Është ndarë midetin në 3-4 pjesë. Të mësullësve, të Nuri Beot, të artisteve. Dari gjithi se kuj. Policia dhe gjandarmaria të mos trazohen. Si ordon? Tani sheshin e ka ndorë mileti, mërvesht. Duan këngë, dhe të këndojnë. Nuk i vjen e keqja qeverisë nga këngët, jo. Ja, po këndojnë këngën e kongresit se. Kush e ka ndaluar këngën e kongresit që ta ndalojmë ne? Po t'i pengojmë, buja do marrë dhenë. Letë këndojnë, të gërë, letë këndojnë. Për qeverinë është mirë kur popullit do të këndojnë. More Shazo, ordero. Gjetë në i gjetë re për këtë Nesti Bënjen? Po si? Ka 6 muaj këtu. Shëqërojt më ato mësojësit, Mihalin e Zahimin. Shë. Po si, në qarkorin që në ka ardhur, është edhe e emriti. Pas taj ka marrë pjesë në greven e bukës. Por e, unë temë se të njëftuar qëndra. Nuk është nevoja të mësosh mua. Shiko të detyrat e tua se nuk po i kupto ke hiq mirë mërësht. Si ordan. Mirdo, më lidh urgjentisht me Tiranën. Hajdeni, jepini, hunduni! Jarëm, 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 kusa me flori, gjithja me shkoj buri, lalëm ritari. Jarëm, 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 kusa me flori, gjithja me shkoj buri, lalëm ritari. Vërqull, si kur t'a lërsh të motorti? Se ledot, më prish drejti, kam rukë t'i gjatë për të bërë. E po njerëzve më prishe dyzeni. Pse edhe ty o babushtu pas ka shkrepër për dyzen? Por Nuri Be, ato dhe qash kongën e kongresit që përti të të këndonë! I kërti se dhe qash belanë. Që me qanë kongën? Të jetë një marë telefon. Mëftuan vetë zonjë që të aprishja do të.
fillu dhe në qëtësi. Punon në post. Zonja dhe zotrin, këngëtarja e njohur Donika që si vjet mbaroi studime në Paris, vajza e patriotit të flakt Pando Prokopit, një nga drejtonjësit e kongresit të madh të Lushnjës, si dhe profesoresha e mirënjohur Eleni Ankollari, që ka studiuar në Vjenë, më kam porositur t'ju falenderoj për pritjen bujare që po u bën qyteti ynë i kongresit. Ju lutem, kur të këndojnë këngët mos bëhet gjë. Nos katërrove, more i Paulo. U shko në kovi? Të bëj se hirë, të gjitha t'je ikën e vanë. Se hirë? Edhe ti do shkosh të bërë se hirë? Jo po... Edhe ti do dalësh kundra me e morë qafirë? Jo po, nori bej, desha të theshe që... Lëri lafet! A më të thëmë! Si urdhëron. Orçun, sa pare do ti t'ja prishë dyzenin edhe atyre? Igor, plakush. Të bleu një makinë të re që ta kesh tënde. Ore, që ke të mami lojtur? Nuk talë, nuk talëm kurum, ta dish. E kjo nuk mjafton, Orbej. Po që kërkon atyre? Hape gojen, fol. Po talët gjithë qytetin me ty, Orbej. Edhe unë nuk dua të bëjmë lëllës i ty. Ta dish. I poshtër. Lojt nga fishiri. Se kam parë kur kështu. Ska fa i shkreti. U bëga zi botës. Pësoni, ofen! Pësoni! Come on!
ti tu bëjmë der të lalvet e jo bile di e rezvet, o gjevo. Këng në kongresit, këng në kongresit, shkrepi dritore! Do të shkrepi, ore, do të shkrepi, do prisni, prisni! A hum bias deu de potatare, tash për të gjinga njona, bërë i zoti në më gjëtë të roshnë jetë. Edhe kjo ku mi ka jetu për këngë. Patriotizmi, dhe mek. Shefi dita në nushke u lini dhe, Shqiparia lidi besën, dhe gjëj bota në shmojnë yrë në gjë. Pushoni, do japë murë të balën të këpën shurë. Pushoni, mëre, ullë mëre tjetë. Qëtë qëtë qëtë. Ua kini parë programin, zoti Fëtaq? Do t'ua këtë parë, zoti Gjevë. Si, si? Pyet i Beu, mos ua këtë parë programin. Unë? Ja. Gabim, zoti kryetar. Ja, gabim. Ishim futur në bashki, ndryshej puna. Këto janë kompetencat bashki, zoti Gjeva. Hajë! Do pushoni, bëj, pushoni, bëj! Do pushoni! Bëllë, bëj! Morën shazë. Qëtë qi! Bëj e vetën, morën shazë. Du e lejmë orë tjanë, bëj e thashu. Bëj e thashu, bëj e thashu. Qafëti! Përë ti, mojë, ti e pandës. Ta më truproshë mua kështu, në sy të gjithë njerëzis. E kapa! Mua që jam i pari vëndit këtu! Halte! Falë! Ikë me të mirë, bej. Hajtë! Mbathja të ngrënë kolera! Mbathja! Qërohu është trigu i djallit! Iii! Jipini! Këndoni për inat! Ishtë gjallë të atë, të të mbure me ty.
Alo, ministrinë e brëndshme dua. Jam fotaqin në prefekt i Lushnjës. Me kë kam derin të flasë? Baroj dhe koncertin. Baroj. S'ma mirë të mandi këto të shkom të kaqë bukur. Donika, ju son të apo nesër do t'ikëm. Do t'shkoni dhe në qytetet tjera. Do knaqni popullin me këngët dhe zërin tuaj të bukur. Dhe ata kurës do t'ju arrojnë. Lesti bënja. Unë jam. Kam urdhër të vish pas me. Kush më kërkon? Ore, shumë pyetje bën, lëri dhafet. Si shpuna, zoti gjandar? Murdruan zëjushe, qeveria ka halle. Hajde di. Ec! Përse e merë, qka bërë? I këshi ka punën, hajde! Neni 503 504 506 Ju i dini apo i kini arruar? Kodi penal! I thoni të lalli t'ju apujtoj! Nesti! Zonja, zonja, me le, duhet paguni taksi na hengut. Ligje është ligje, këshu ka murë. Mosë bëjmë rëk. I paguaj unë, zëtë qafer. Fitër princesa Ruije, patronesa arteve, blini fliteks kundër mushkonjave anafeles, Ornoni, mështëri, ajde, kininë, ornoni, ornoni, fliteksi mirë kundër mushkonjave dhe mizave, ajde, kininë, ornoni dhe princesa rëtëruara, fliteksi mirë, ornoni, mështëri. Zotinë në prefekt. Më vjen shumë keqë, zonjat nderuara, që ju u shfaq një interes për një person si ky, Nesti Bënja. Ju sigurojmë sa ishti pa fajshëm. Personin fjalë ka lidhje, mërveshtë, ka lidhje me faktet tjera për cilat nuk jam i autorizuar t'ju jap shpjegim. Ai është një njeri mjaft i rrezikshëm, vetëm kaq mund t'ju them. Nderimet e mia, zonja. Ne jemi më të fituar se ata më qupë. Shpresa unë bia dhe u të patatore, ta shpëtoshti nga kjo nat. Bau i zoti në do kjo të rosh në jet, armi ku t'jepi dat. Shkrepi drita në lush një uli një djel, Shqipëria lidhi besët, dëgjoj bota dëshmoj në ytë në qërë, për ty oj nalë kongres.